Sunt oameni de origine. Socialist de origine de Tu ești mor? Pa, socialist. Jeni gëzuar apo mërzitur? Unë nuk kam asnjë koment për këtë çështje, sepse për ne ajo që ka është sot rëndësi më shumë se çështja për cilën flisni dhe shumë çështje për cilat harxhohet shumë kohë është paketa rezistencës sociale dhe implementimi i saj në dobi të çdo qytetari shqiptar. Tani që është dorëhequr zoti Basha, me këtë do bashkëpunoni në kuvent? Posaçme të reformës zgjedhore dhe asaj territoriale. Unë jam gati, i kam miratuar edhe në grupin, mbledhjen e grupit tim parlamentar. Nëse Partia Demokratike i ka gati nesër, ne do të miratojmë nesër.